Kosovë. Të funde vinë kesh edhe përfundojnë tek mediat. Kineski državni mediji u Srbiji imaju čak potpisane neke ugovore sa domaćim medijima u Srbiji. Serbia e merr nga media shtetërore ruse, kalojnë në Serbi, kurse mediat online i marrin, i paketojnë copy-paste nga media serbe dhe i botojnë në portalet shqiptare. Kina ka një marrëveshje me televizionin publik shqiptar. Çdo që është e sponsorizuar duhet të identifikohet si e tillë. Nëse shohim prej deklarimit të zgjedhjeve të shkurtit që partitë politike i kanë bërë për fushatën zgjedhore, ato kanë shpenzuar rreth 3.7 milion euro të deklaruara. Kur e kemi analizuar situatën dhe kemi hasur se ka mbi 20 media të cilat kanë ndryshuar pronësinë pa dijen tonë. Një pjesë e madhe e informacionit që marrin qytetarët e Ballkanit perëndimor prodhohet nga kanalet të cilat nuk i bëjnë publike burimet e tyre të financimit. Për disa muaj me radhë, kemi kërkuar të dhëna nga institucionet publike, si dhe nga vetë mediat, për të zbardhur burimet e financimit të tyre. Megjithatë, zbardhja e burimeve të financimit të medjave rezulton të jetë një mision pothuajse i pamundur. Hulumtimet e realizuara viteve të fundit mbi pronësinë e medjave tregojnë se pjesa më e madhe e medjave në Kosovë, Serbi, Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut nuk i ofrojnë publikut të dhëna për origjinën e fondeve të tyre. Prodhimet mediatike në këtë rajon ndikojnë vazhdimisht audiencën në Kosovë. Të dhënat ekonomike tregojnë se në rajon ka pasur një bum investimesh nga bizneset ruse dhe kineze, si dhe zakonisht investimet ekonomike të cilat në vazhdimsi kanë përfunduar edhe në media. Të dhënat e tjera tregojnë se përveç kanaleve zyrtare të propagandës, dezinformimi është mbështetur edhe përmes financimit nga kanale të dyshimta, duke përfshirë edhe financimin me para në dorë. Në këtë situatë, të dhënat tregojnë se në disa media të rajonit të Ballkanit, pagat, pajisjet, studio televizive dhe çdo shpenzim tjetër financohet nga burime që nuk janë të njohura për publikun. Si rrjedhoj, ne qytetarët në baza ditore marrim informacionet të financuara nga burime jo transparente. Hulumtimet tregojnë se kompani ruse në Serbi janë përdorur për të financuar media, ndërsa burimet kineze të financimit kanë mbështetur prodhime edhe në gjuhën shqipe. Gjithashtu, kompanitë që fitojnë tender publik dhe kompanitë të afërta me politikën përbëjnë një burim tjetër të financimit për prodhimet mediatike në Ballkan, i cili sëllërisht mbetet jo transparent. Shumë raporte ndërkombëtare i konsiderojnë organizatat kriminale nga rajoni i Ballkanit si të rrezikshme dhe shumë fitimprurse. Ato, kryesisht, mjetet e fituara nga aktiviteti kriminal i investojnë në Ballkan. Si rezultat i kësaj, një pjesë e investimeve të tyre, të investuara sidomos në sektorin e ndërtimit, përfundoi më pas në media, në formatet e reklamave dhe të promovimit të aktiviteteve të tyre. Por çfarë na tregon harta e Ballkanit në financimin e medjave? Në mbar rajonit, hulumtimet kanë zbuluar se mediat vazhdojnë të fshehin burimet kryesore të financimit dhe nuk kanë një model të qëndrueshëm të gjenerimit të fondeve. Çfarë nuk kupton kjo? Në terma të përgjithshëm, nëse parapagimi dhe reklamat do të ishin të mjaftueshme, mediat do të funksiononin normalisht. Megjithatë, të dhënat tregojnë se këto mjete nuk mjaftojnë për të mbuluar këtë boshllëk financiar, gjë që nxjerr pa nevojën për burime të tjera të financimit. Në 3 dokumentaret e kaluar kemi folur për ndikimin e dezinformimit nga jashtë Kosovës, me theks të veçantë dezinformimit rus dhe kines, por cilat janë provat e financimit rus në fushën e dezinformimit. Në Kosovë, për shkak të sanksioneve, nuk ka biznese ruse, por mundësia që mjetët të vinë në formë parash në dorë mbetet e lartë. Hetimet e autoriteteve të Kosovës deri më tani nuk kanë gjetur transaksione direkte nga Rusia drejt bizneseve apo mediave në vend. Megjithatë,
Analizat financiare nxjerrin në pa rrezikun e financimit përmes paras në dorë. Shumë pak janë gjërmu mediat edhe ato kohëve të fundit, kryesisht është nal me zbulim të dhonave financiare, për të cilat dyshoj se askush as nga mediat nuk është aq i marrë sa që me marrë funde funde dyshim, do thotë pej Rusisë ose pej Serbisë apo pej kinezëve. Realisht është mendim jam, është i saktë se këto funde vinë cash. Unë e besoj që cash vinë, edhe përfundojnë tek mediat që financojnë një çështje të caktuar. Ato që e di nga praktika e di që viteve të fundit, në vitin e fundit, në gjysmën e dytë të vitit të fundit e di që pej Serbia kanë qenë shumë të interesuar me e fut në media agjentën gjëja se ka një konflikt të papajtueshur në mes të Vučićit dhe Milorad Dojićit. Qysh ka ndasht të mështi? Ka ndasht në media që janë me influencë, personat që kanë ndikim në opinion publik, që ta korruptojnë një 200.000 euro, në mënyrë që me përhapën në popullatën e Kosovës se Vučići dhe Radojići nuk janë në një linjë të njëjtë. Historitë ku parat në dorë mund të përdoren për të prodhuar dezinformata duken si skenar filmash, por në disa dosje hetimore të ngritura nga autoritetet e vendit janë hedhur teza se mjetet e shërbimeve sekrete janë përdorur për të ndërtuar narrativa dezinformuese. Në hetimin e prokurisë special, i njohur si rasti i agentit Sheholli, u ekspozua prova se një shqiptar nga Kosova kishte marrë para nga bija serbe për të prodhuar dhe shpërndar informacione në Kosovë. Në të dhënat publike dhe në hetimet e tjera deri më tani nuk është vërtetuar një ndërlidhje e qartë mes financimeve të tjera direkte. Megjithatë, në gjurmimin financiar të financimit të mediave në Ballkan, hulumtuesit kanë gjetur se mjetet e kompanive ruse janë investuar në vazhdimsi në media të ndryshme. Ndikimi kryesor financiar dokumentohet në Serbi. Atje janë injektuar fonde nëpërmjet bizneseve drejt mediave. Hulumtuesit kanë konstatuar se më pas kjo përmbajtje nga Serbia përkthehet edhe në gjuhën shqipe. Ono što jeste, gde ruske kompanije jesu imale dosta veliki uticaj, to je bilo zapravo reklamiranje NIS-a kao jedna od većih kompanija i većih oglašivača u Srbiji. Ali ruski uticaj u Srbiji, kada govorimo o njemu konkretno, možda i nije, on jeste očigledan u gotovo svim medijima, pogotovo kada pričamo o online medijima, digitalnim medijima. Međutim, on postoji u jednoj sferi koja možda nekim građanima koji nisu toliko zainteresovani ostaje nevidljiv. Postoji gomila proruskih youtubera, proruskih mini sajtova, mini portala, mini influencera na društvenim mrežama koji zapravo šire rusku propagandu. U suštini, govoreći o koncentraciji nad medijima, i upravo imamo primjer koji se trenutno ovde dešava, to je državni Telekom Srbija, dakle glavni operator državni u zemlji, koji kupuje medije i trenutno u svom vlasništvu ima nekoliko desetina medija, mislim preko 20 medija. Telekom Srbija je inače krajem prošle godine kupio je Mondo, kompaniju koja u svom vlasništvu ima više medija. Najpoznatiji jeste tabloid Kurir, koji osim novina ima portal i televiziju, ali pored toga ima još nekoliko portala i magazina u svom vlasništvu. Vetëm në zgjedhjet e fundit kemi pasur raste të panumërta të artikujve të sponsorizuar nga tabloid si Sputnik e të tjerë, qoftë nga Serbia, por edhe nga Rusia, të cilat kanë shkruar kundër kandidatëve të cilët kanë ardhur
nga, le të themi, opozita serbe lokale në Kosovë, duke bërë që përveç zotit Rashić dhe ai mbas edhe për shkak të funksionit që ka bartur dhe mundësisë më të madhe për të pasur promovim publik, i ka bërë partitë e tjera opozitare serbe që t'jenë pothuajse inekzistente, duke shënuar unë besoj një prapakthim në këtë aspekt, sepse nga një situatë ku të paktën arrinim të kemi deri në 10 partitë cilat garonin qoftë për ulse të caktuara në për kuvendet komunale, tashmë jemi në pikën ku ndarja është pothuajse e qartë mes të listës serbe dhe partisë zotit Rashić. Po, edhe në indekset të dezinformimit të cilat i kemi bërë në Demokraci Plus për Kosovën, ka dalë që Serbia dhe Rusia kanë ndikim dashakeqës në Kosovë dhe përpiqen që përmes dezinformimit të ndikojnë tek qytetarët, sidomos serb, të cilët informohen komplet pothuajse prej mediave të cilat janë nga Serbia, e ato pastaj duke i reprodukuar materialet prej mediave të Rusisë, përpiqen që të krijojnë konflikte ndëretnike dhe të mos lejojnë një integrim të serbëve të Kosovës në jetën institucionale këtu, dhe është një ndikim dashakeq i cili bëhet dhe kryesisht targeton qytetarët të cilët jetojnë në veri të vendit, të cilët kanë prirje t'u besojnë shumë a shumë këtyre mediave dhe çaste të kufizuara në media të tjera. Verifikuesit e fakteve në analizat e tyre kanë vërejtur qindra informacionet të cilat burimin dezinformuese kanë në Rusi, dërsa shpëndarja tyre ndodhë në platforma online dhe në media tradicionale të Ballkanit, përfshirë këtu Kosovën dhe Shqipërinë. As në Kosovë dhe as në Shqipëri deri më tani nuk ka një përgjigje të qartë institucionale që do të zbarte se cilat burimet e financimit përdoren për të mbështetur prodhimet dhe përkthimin e narrativave dezinformuese ruse të cilat transmetohen në gjuhën shqipe. Të dhënat tregojnë se institucionet e kanë të pamundur të bëjnë këtë identifikim, për shkak se prodhimi i këtyre përmbajtjeve ndodh shpesh herë jashtë territorit të vendit. Po, institucionet mundën në mënyrat ndryshme me identifiku kush reklamon rrjetet sociale, po mundën me ditë vetëm për Kosovën. Gjithçka që ndodh jashtë Kosovës, me llogari bankare që u regjistruar jashtë Kosovës, atëherë humb qasja prej shtetit Kosovës, edhe në kushte normale shteti nuk mundet me pas qasjen to. Në kushte normale, asnjë rrjet social nuk jep qasje në API ndonjë qeverie përjashto qeveritë të mëdha, SBA, po supozoj edhe këtëne lindore, TikTok jep qasje edhe në Kinë shtetit e tjera, por krejt që ka mundet me bo shteti është me bo një farë mbikëqyrje përmes transaksioneve bankare që ndodhin, sepse reklamat blehen nga platforma edhe aty ndodh një transakcion bank. Nëse llogaria bankare nuk është e Kosovës, atëherë edhe aty humb qasja. Po, kohëve të fundit i kemi gjurmuar paraone e mediave, mirë po është mendimi jam. Parat e pista ose parat e zeza, të cilat vinë, unë e kam dyshimet moja që vinë për mes bankë. Ato para vinë dorë mas dore. Do thot, gjitha mediat, nuk kemi rast që kemi njek në media penalisht ose që kemi dyshuar të saktë se ka fonde të dyshuara të sakta qëllimqësia, po sigurisht se ka. Nuk ka le të themi të dhëna për sa i përket të financimeve të drejtë për drejta të mediave në Shqipëri nga Rusia. Përgjithsisht media në Shqipëri, le të themi, shumica e të ardhura që gjenerojnë vijnë nga bizneset ose janë të lidhura ngushtë me bizneset e tjera të pronarëve të medias, dhe nuk është që ka të dhëna që këto pronar mediash përfitojnë para nga entitetet jashtme që janë të lidhura me Rusinë ose me vendet tjera kundërshtare të politikave të Shqipërisë ose kundërshtare të NATO-s. Të dhënat që ne kemi për sa i përket financimit të media në Shqipëri ose të ardhur që sigurojnë pronarët e mediave, është përgjithsisht ato marrin përfitime publike ose statuse ose përfitime publike, një nga më i famshmi ose më i keq përdorur statusi investitori strategjik,
ku shpesh pronarë të medias, ose individ që janë pronarë të medjave kryesore audiovizive në vend, e përfitojnë këtë status për bizneset e tjera tyre, duke ne të marrë, le të themi, para në mënyrë jo të drejtë për drejtë, para publike që i ndihmon ato dhe pastaj të financojnë mediat që kanë, dhe kjo ndikon në politikën e tyre editoriale. Ulumtimet e realizuar nga IQ-PY tregojnë se brenda një dite prodhohen të paktën 6 narrativa dezinformuese nga burimet ruse. Këto përmbajtje më pas shpërndahen në 10 platforma të tjera, të cilat nuk mund të mbrohen dhe monitorohen nga autoritetet. Investimet në dezinformim janë të vështira për të gjurmuar, dhe në disa raste këto përmbajtje përfundojnë edhe në mediat tradicionale. Një burim tjetër i financimit i identifikuar gjatë kësaj periudhe është ai nga Kina. Në mbar rajonin, mediat me ndikim kinez prodhojnë përmbajtje dezinformuese në favor të Kinës, në gjuhën shqipe dhe në atë serbe. Sasia e mjeteve të investuara për këtë qëllim ende është e paqartë. Mediat, e po ashtu edhe mediat qeveritare kineze, nuk i kanë transparente burimet dhe sasinë e financimit. Në rastin e Shqipërisë, ne shumicën e lajmeve dezinformuese i marrim nga Serbia. Kaloj në Serbi, Serbia e merr nga media shtetërore ruse, kaloj në Serbi, kurse mediat online, portalet online në Shqipëri që janë ngritur pikërisht për qëllime klikimi. Pra kemi një linjë që shkon Rusi, Serbi, Shqipëri dhe pastaj shkon edhe në Kosovë. Kemi shumë portale online, të cilat ngrihen pikërisht për këtë arsye, për qëllime fitimi, përfitimi. Si mund të arrihet kjo rritja e klikimeve? Vetëm përmes marrjes së përmbajtjeve me tituj bombastik, sensacional, ato që kanë efekt, që sillin pasiguri, që sillin ankth, sillin emocione, trajtojnë një temë të caktuar që është delikate. Domethënë, të gjitha këto e shumëfishojnë klikimin dhe përpasoj edhe fitimin. Kështu që këto janë kryesore të paktën në Shqipëri. Kemi vënë re që pak a shumë afrohet edhe Kina, domethënë, po Kina ka një qasje tjetër, domethënë ndryshe nga Rusia që ka një qasje agresive të përcjelljes së narrativës së saj, propagandës së saj. Kina është pak më strategjike në këtë drejtim. Domethënë, është ai soft disinformation, ai dezinformimi i butë që Kina sjell përmes perspektivës së vet kulturore ose përmes fuqizimit të saj ekonomik. Domethënë, Kina kërkon të vijë në Shqipëri edhe në rajon përmes fuqizimit të saj si një shtet i fuqishëm ekonomik, si një alternativë më shumë ndaj BE-s. Domethënë, ka një tjetër qasje në mënyrën se si ajo kërkon ta përcjell narrativën e vet. Është edhe Kina, domethënë, një nga këto rrugët. Pastaj, absolutisht janë dhe këto, janë edhe aktorë të brendshëm për qëllime të caktuara politike. Kjo vihet evidentohet shumë në rast zgjedhjesh. Kineski mediji sami po sebi, Kina ima prisustvo svojih medija ovde, u smislu agencija, imaju portal na srpskom koji pokriva Srbiju i još par zemalja regiona, čini mi se Bosnu i Hercegovinu, Severnu Makedoniju. Međutim, ne mogu da kažem da oni imaju neki veliki značaj, u smislu verujem da većina građana i ne zna za te portale. Ono što jeste značajno kada su kineski mediji zapravo vesti iz Kine ili o Kini u pitanju, to je da Kina u jednom trenutku je dosta ulagala u saradnju sa medijima ovde. Pa je tako bilo nekoliko medija koji su na svojim stranicama imali recimo banere ili čitave sekcije o Kini. RTS je imao ili možda i dalje ima jedan slot svakog dana gde se zapravo puštaju neke emisije koje su kineska zapravo produkcija i tako dalje. Uticaj ne bih rekla da postoji uticaj kineskih državnih medija u Srbiji, ali ono što mi primećujemo jeste izuzetno pozitivno izveštavanje o Kini, pre svega u provladinim medijima. Dakle, Kina je uvek predstavljena upravo onako kako je predstavljen naš predsjednik Aleksandar Vučić, dakle kao prijateljska zemlja, kao zemlja koja nama hoće da pomogne, koja je uvek spremna, koja je uvek tu za nas, kako smo mi čelični prijatelji i slično. Kineski državni mediji u Srbiji imaju čak
potpisane neke ugovore sa domaćim medijima u Srbiji, to između ostalog agencijom Tanju, koja je bila jako dugo u vlasništvu države. Mislim da takođe imaju potpisan ugovor sa još nekoliko medija poput dnevnog lista i dnevnog medija Politika. I ono što mi znamo je da jesu vlasnici nekih kineskih kompanija, uglavnom su ulagali u radio stanice, kao što je to slučaj i u drugim zemljama regiona. Ali kada pričamo o kineskoj propagandi, ona se uglavnom zasniva na ekonomskim temama. Dakle, mi vidimo apsolutno ono pozitivno izveštavanje o Kini u medijima u Srbiji, ali to su dosta specifično i dosta onako usmerene na ekonomske teme i dakle uvek se hvali taj u pozitivnom tonu se izveštava o projektima, ekonomskim projektima između kineskih kompanija i naše države Srbije. Në Kosovë investimet direkte të Kinës janë të pamundura. Të dhënat tregojnë që bizneset kineze nuk operojnë në Kosovë për shkak të pengesave politike. Mirë po, verifikuesit e fakteve në vazhdimsi kanë identifikuar qindra materiale të cilat kanë lidhje me Kinën dhe shpërndahen në territorin e Kosovës. Faktet tregojnë që bizneset të cilat importojnë nga Kina janë edhe financues të medjave dhe platformave që kanë shpërndar në disa raste dezinformata. Porti mallar prej Kinës Kina është ndër top eksportues drejt Kosovës dhe është për vendin nga ku ne importojmë mjaft shumë sasi dhe vlerë të produkteve. Ka edhe produktet e Evropës, ka edhe produktet aziatike realisht, po ka produktet cilat janë të prodhuara një pjesë në Azi, një pjesë në Evropë, të kombinuara, do të thotë tregtia ndërkombëtare i ka lëviz kufit, edhe kufit e prodhimit. Para çat problem transporti keshë, po flas rrjedhën e paros, e kom analizuar me zbulimin e dhënave financiare të bizneseve dhe ka qenë një kohë kur më ka interesuar që ta marr përgjigjen mos përputhje në mes të mollrave dhe të parave që shkojnë për shembull në Kinë. Edhe kam gjetë në të kaluarën për shembull që kanë shkuar para 10 herë më shumë se sa që ka ardhur madh. Edhe në gjatë intervistimit të personave të dyshuar, respektivisht aty paguesve, i kam pyetur çka ka ndodhur me këta mall, pse s'po të përputhet pagesat e mollit përmes bankave dhe të realisht të konë në deklari. Mirë po, bizneset dhe nën toka kanë krijuar kanale të zeza të qarkullimit të paras. Kështu që parat i dërgojnë në një shtet fqin, për shembull në Shkup, dhe janë njerëz specifik të cilët këtë para e bartin në Turqi, pastaj në shtete arabe. U besoj që e njëjta të teknikë shfrytëzohet edhe tek financimi i medjave dhe i ndosoj partive politike që janë Parti Minoritare në Kosovë, unë besoj që financimin e kryejnë me njëjtën metodë me cash, edhe shumë atë mëjme që mund të arrijnë, mund t'i kalojnë 800 milionë. Më e qartë situata është në Republikën e Shqipërisë. Atje funksionon në Radio Ejani, media qeveritare kineze, e cila prodhon në Shqip, por nuk ka transparencë sa fonde i ndan tek mediat e tjera të cilat ritransmetojnë materialet nga kjo radio. Verifikuesit e fakteve kishin gjetur që këto materiale nga Radio Ejani ndahen në portalin e Kosovë. Mirë po, arsyet e ripublikimeve dhe skema e cila funksionon prapa saj ende nuk janë të njohura për publikun. Ne kemi tentu me marrë një qëndrim për Radio Ejanit. Mirë po, ne nuk kemi mbri që gjatë vizitës tonë në Tiranë të gjejmë një adresë të saktë të tyre. Ndërsa në kërkesat tona në email, ata nuk kanë pranuar të japin intervistë dhe të japin detaje për financat e tyre, e po ashtu për të dhënat e tjera se si ripublikohen materialet e tyre në mediat në Kosovë. Këtë kemi bo duke tentuar që fillimisht të kontaktojmë njerëz të cilët në Shqipëri kanë pasur ndërlidhje me këtë portal. Mirë po, asnjëri prej tyre nuk ka qenë i qatshëm. Po ashtu, edhe në emailat të cilat i kemi dërgu në emailën e tyre, ne nuk kemi marrë përgjigje se ata janë të interesuar
për të dhënë detaje për financimin e tyre dhe mënyrën e operimit në trevat shqiptare. Ajo që kemi vënë rene kur kemi studiuar për mbajtjen e një transmetuesi siç është Radio Kina në gjuhën shqipe, kemi vënë re se shumë nga artikujt që ato transmetojnë kërkojnë të hedhin, të minojnë në një farë mënyre një perceptim të drejtë të Bashkimit Evropian, duke nënvizuar lajmet negative për sa i përket shkeljes të dyshuara të drejtave të njerëzit në Europë, ose problematikave të, le të themi, ndasive midis vendeve ose qasjeve të ndryshme për politika të caktuara. Çështja tjetër për sa i përket Kinës dhe Shqipërisë është që Kina ka një marrëveshje me televizionin publik shqiptar dhe ka pasur, le të themi, gjatë viteve për shkak të kësaj marrëveshje transmetim të materialeve propagandistike që vinin nga televizioni kinez. Mira materiale të prodhuara me origjinë ruse e kineze janë gjetur në mediat në gjuhën shqipe dhe serbe, dhe ato targetojnë audiencën e Kosovës. Një gjë është e qartë, deri më tani është e pamundur të evidentohet se cila është shuma e parave që është investuar për të prodhuar këtë sasi të përmbajtjes. Institucionet e kanë të pamundur të monitorojnë rrjedhjen e parave, ndërsa hetimet duhet të përfshihen edhe në hetimet ndërkombëtare për të arritur deri tek rezultatet. Në ndërkohë, brenda vendit ka burime të tjera të cilat financojnë dezinformatën. Politika dhe gara e partive politike në zgjedhje është një nga financuesit e parë të përmbajtjes dezinformuese në treg. Në disa raste edhe paratë e krimit janë evidentuar që futen në tregun medial, ndërsa së fundmi edhe bizneset e farmacisë janë dokumentuar si shpërndarës të dezinformatës. Por t'ju shkoj me radhë. Në Kosovë rreth 5 milion euro të buxhetit ndahen për partitë politike. Këto mjete shkojnë për marketing dhe sponsorizim në media. Por ulëmtimet tregojnë se sasia e parave që dedikohet në media nga partitë politike është disa herë më e madhe. Sipas të dhënave të KQZ-s në procesin zgjedhor të zgjedhjeve të kaluara, partitë politike shpenzuan 4.856.000 euro në këtë fushat. Në raportet financiare tregohet që këto mjete u shpenzuan për reklama, konferenca dhe reprezentacion. Sipas ligjit, çdo mjet i shpenzuar dhe çdo publikim i ndarë në media duhet të jetë i identifikueshëm. Por një hulumtim i realizuar gjatë fushatës së fundit për zgjedhjet lokale na nxjerr rezultate shumë interesante. Kolegja ime Ariana Berisha ka kontrolluar komunikatet e partive politike dhe mënyrën se si i trajtojnë këto komunikata platformat online Kosovë. Ariana ka gjetur se partitë politike i shkruan komunikatat në formë të lajmeve, ndërsa portalet vetëm i ripublikojnë ato, pa asnjë redaktim. Sipas rregullave të Këshillit të Mediave të Shkruara, nëse portalet i publikojnë komunikatat si të tilla, do të duhej të identifikonin ato si materiale të sponsorizuara. Mirpo, në materialet e analizuara nga Ariana, kjo nuk ka ndodhur. Në analizë është konstatuar se ripublikimet të tilla ka pasur në të paktën 11 portale. Në to janë ripublikuar komunikatat e të gjitha partive. Ndërsa është evidente se partitë në këto raste ishin reklamuese në këto portale. Po e besoj që ka qenë një fenomen i cili ka qenë çdo herë i pranishëm posaçërisht gjatë fushatave. Edhe mbase jo veç në media online, po edhe në media tradicionale. Do të thotë mënyrat për të bërë gjëra të tilla janë gjetë çdo herë. Sa i përket mediave online, kodi mediave të shkruara e parashet qartas që qysh në fillim, do të thotë jo një përmbajtje ta ketë në fund të tekstit, ky tekst është sponsorizuar, po qysh në fillim do të thotë ai header që i thojmë ne duhet ta ketë që bëhet fjalë për material të sponsorizuar. Dhe kjo është lehtë e identifikueshme, do të thotë mund ta shohësh a shkruan në fillim apo është fshehur diku brenda tekstit ajo. Po ajo që është më vështirë e identifikueshme është sponsorizimi i plasuar si lajm ose si raport. Dhe asaj nuk ata as nuk ke se si ta identifikosh, meqense nëse i kërkon një mediumi ndonjë llogari, po e flas nga aspekti i KMSHK-s, do të ishte mjaft e rrezikshme për shkak se ti po i përzihesh në përmbajtje që media duhet ta ketë, do të thotë lirinë ta vendos vetë se çka do të plasoj. Por në
para disa muajsh, në prag të njërës prej fushatave zgjedhore, KMSHK-ja e nxori një udhëzues për mediat, ku kërkonte që të mos ketë sponsorizime të fshehta. Edhe vetë fakti që KMSHK-ja e nxjerr një prej rregullave pikërisht këtë, tregon se si fenomen ka ekzistu dhe po dihet. Por tani, më konkretisht, me çështje tilla duhet të merren ata që e kanë punë këtë, jo ne si media. Problemi i parë në kuptim të buxhetit dhe të impaktit financiar është që në bazë të matjeve të shumta që janë bërë, del që kompanitë cilat kanë qenë donatore të partive politike janë shpërblyer me mbi 300 milion euro kontrata pasardhjes së partive përkatëse në përpushtet për gjatë viteve. E dyta është krijimi i një situate ku kandidatët e pasur janë ata që zgjidhen. Dhe fatkeqësisht një gjë tillë jemi duke e parë vazhdimisht, e kjo është vërtetuar sidomos në 2 ciklet e fundit zgjedhore, ku kandidatët me potencial më të lartë financiar, jo për shkak të pasurive personale, por për krajeve nga bizneset caktuara që kanë pasur të njëjtit, kanë arritur që të kenë në radhë parë pranim më të madhe mediale publike, të kenë aktivitete më të shumta të fushatës zgjedhore, që është përkthyer në zgjedhje të mandateve. Dhe kjo rrezikon që ta shndrojë Kosovën në një vend ku vota e qytetarit ndonë është e lirë në kuptimin ligjor formal, e njëjta është e dirigjuar nga ndikimi financiar që kanë këta kandidat. Dhe normalisht në politik nuk ka model më të keq e më të rrezikshëm se sa të zgjidhen në pozita të larta vendimare vetëm ata që kanë potencial të madh financiar, sepse pashmangshëm pastaj ngritet pyetja se kujt do t'i shërbejë njëjtit, e ne e dimë që në praktik kur zgjedhësh me para të cilat kanë ardhur nga bizneset kryesisht në forma të padeklaruara, atëherë edhe shërbimi do të jetë kryesisht më të madhe për t'ua mundsuar bizneseve në fjalë që të rikuperojnë, le të themi, këto para të cilat i kanë dhënë në formë të donacionit. Çka mungon këtu, mungon analist mediave ose shoqërisë civile mbi financat. Në qoftë se në zgjedhjet e shkurtit, na si lëvizjet vendosi kena raportu shpenzimet diku rreth, nëse më kujtohet saktë 1.7 milion. Zgjedhjet lokale diku rreth, s'po më kujtohet saktë numri, për 800-900 mijë po më duket se. Nuk janë krahasu. Pak a shumë fushatat, të 3 partitë të mëdha kanë bërë me shpenzimet e ngjashme. Ose edhe të përfshi edhe katër, nuk ka pas një analizë, as një krahasim të mjeteve, pse për atë fushat që ka qenë e shtrajthem në shkurt të vitit kaluar, lëvizja i ka raportuar 1.7 milion, partitë tjera kanë raportuar 300 ose 400 mijë. Ku janë parë tjera? Këtu kemi problemin për mos raportim, edhe kjo nuk u bë temë, kur nuk u bë temë në Kosovë. Të kontaktuar për llogaritë të këtij dokumentari, partitë politike të cilat janë antarë të Kuvendit të Kosovës refuzojnë të intervistohen për të dhënë detaje se kujt dërgojnë mjetet në sponsorizim dhe financim të mediave. Përpos lëvizjes vetëvendosje, e cila ka pranuar të sqarojë rrjedhën e vet financiare, pjesa tjetër e partive politike nuk kanë pranuar të intervistohen për këtë dokumentar. Për buxhetit shtetit ndahet diku 0.34% për partitë politike të cilat janë përfaqësuara në kuvend dhe mandej është me paraparë dhe me ligj një pjesë për 0.5% për shpenzimet fushatave zgjedhore, që 90% shkon për partitë parlamentare. Nëse shohim prej deklarimit të zgjedhjeve të shkurtit që partitë politike i kanë bërë për fushatën zgjedhore, por që ne besojmë që kjo shumë është dukshëm më e lartë se sa raportimit të cilën e bëjnë. Dhe të hyrat kanë qenë dikon rreth 2.7 milion, që është dikon rreth një diferencë për 1 milion euro të cilat partitë politike kanë pasur shpenzim të deklaruar, por që nuk kanë pasur të hyra ta mbulojnë atë shpenzim. Dhe përqindja prej buxhetit shtetit, siç është deklaruar, ka qenë dikon rreth 17% të parave prej buxhetit shtetit, dhe pjesa më e madhe vjen prej donacioneve të cilat bëhen prej persona juridik ose fizik që mbulojnë aktivitetet e partive politike. Nëse shohim shpenzimet me vot, ka dalë të thonë një mesatare prej 4 euro për vot të cilën partitë politike e kanë shpenzuar, por që për fushat zgjedhore kjo shumë është dikon rreth 2 euro për vot që lejohet që partitë politike, për votues të regjistruar në fakt për partitë politike mund ta bëjnë. Financimi i përmbajtjeve dezinformuese po dhe i kampanjave politike zhvillohet në forma të ndryshme. Sektori i ndërtimit është njëri nga sektorët më të kriminalizuar në vend për shkak të shpërlarjes së parave në të.
Reklamat për shitje të banesave janë burim shumë i rëndësishëm për mediat dhe portalet në vend. Lobët e ndërtimit identifikohen shpesh si burim i mirë i financimit për mediat. Por, si ndërlidhet kjo me financimin e dezinformatës dhe mbështetjen për krimin organizuar? Interesi i kompanive ndërtimit është jashtëzakonisht i madh dhe ndikimi po është tani sidomos edhe tek anëtarët e kuvendeve komunale. Përderisa këta janë pasi dikush që kanë fare pak fuqi, tani vota e tyre në kuvendet komunale ka një çmim shumë të lartë të cilët votohen për plane zhvillimore, për vendime të ndryshme të cilat ata i marrin dhe kanë ndikime milionëshe tek kompanitë dhe kjo sidomos është në Prishtinë, Ferizaj, në Prizren ku ndërtimi është shumë i lartë dhe interesat e kompanive varen prej vendimeve që kuvendet komunale i marrin për to. Këtu është shumë e rëndësishme që të ketë një kontroll strikt për shkak se ka tavane se sa mundet një parti politike të jap donacion për parti politike dhe këto rregulla duhet që t'i përmbahen të gjithë. Ata të cilët po i respektojnë pësojnë për shkak se kanë shumë pak mjete në dispozicion, kurse ata të cilët vendosin mos i respektojnë ja hedhin pa pasur një ndëshkim dhe kontroll të duhur për institucioneve të cilat janë të thirrura për mbikëqyrjen financiare e partive politike. Vinë me kriptovaluta, në Shqipëri vinë edhe me kriptovaluta, vinë dhe nga krimi organizuar, vinë edhe nga tregu i palujshëm, domethënë prandaj përmenda pak që këtu në Shqipëri është problemi i madh tregu i palujshëm dhe lojrat e fatit. Sepse këto, ne kemi mungesë mekanizma ligjore se si kontrollojnë këto investime të huaja. Dhe ne kryesisht na vijnë nga këto fusha. Të paktën në Shqipëri, nuk e di për Kosovë, mos të gënjej kot. Por na vjen goxha shumë këtej. Na vjen shumë edhe nga krimi i organizuar. Do thosh ti si po vjen ke krimi i organizuar. Po ti ngri një media online, ai për kontroll politik edhe për interesa të veta, edhe për çështje lobimi. Domethënë edhe për çështje pastrimi parash, sepse është edhe kjo faktor kryesor, me ka shumë më të lehtë për tu aksesuar në një portal online që mund të ketë një shtrirje të caktuar dhe shpejtësinë e lajmit e ka shumë herë më të madhe. Dhe a përkthehet kjo në një presion politik ndaj njerëzve që janë në politikë? Një presion për me operu, me toleru krimin organizuar, me toleru kazinot? Absolutisht që po, që përkthehet edhe në presion politik dhe kjo shikohet më shumë në kohë zgjedhjesh. Domethënë shikohet edhe në akuzat që kemi PD, PS, mazhorancë, opozit, po është presion politik shumë i madh sepse në fund të ditës e shikoj që të dyja palët të paktën në kohë zgjedhjesh dhe në kohë të ndryshme qeverise janë dorëzuar krimit organizuar në këtë drejtim, kështu që po. Peizazhi mediatik në Kosovë është mjaft i laramanishëm kuptimin që kemi një shumëllëshmëri të medjave prej atyre publike, private dhe online. Mirë po, për kundër numrit të madh të medjave që operojnë në vendin tonë, ja vlen të përmendet fakti që në kuptimin e të hyrave financiare, situata apo tregu i marketingut apo i reklamave në vendin tonë është mjaft i vogël në mënyrë që të gjithë këto media të cilat operojnë të jenë të qëndrueshme financiarisht. Prandaj mediat mundohen në forma të ndryshme pra të sigurojnë të hyrat financiare dhe kësaj operojnë në vendin tonë. Por në përgjithësi pra tregu i reklamave në matjet e fundit që janë për llogaritë të mos kaloj rreth 15 milion euro që është i pamjaftueshëm për të përmbushur nevojat financiare të gjitha mediave në vendin tonë. Në Kosovë, aspekti i financimit të mediave pothuajse nuk është fare i rregulluar. Këtu po flas për mediat audiovizuale, pra mediat që duhet licencohen, këtë rast nga KPM-ja, e cila do duhej që ta kishte një legjislacion të mirë për ta rregullu këtë pjesë. Dhe nuk lidhet vetëm me financimin, natyrisht lidhet me pronësinë e medjave, lidhet me koncentrimin, transparenca financiare, shkojnë të gjitha në një pako. Them para 3-4 vjetësh, KPM-ja pat miratu një rregullore që i rregullon këto çështje. Pas një kohe shumë gjatë punimesh për të mbri deri te një version përfundimtar, po nëse shat rregullore është tetë sipërfaqësore, do thotë është bërë dhe është miratuar vetëm sa të jetë aty, por nuk është që rregullon në përpikmëri ose në detaje çështjen e financimit medjave. Dhe në mungesë të një rregulloreje të tillë, kemi telashe mjaft të mëdha për ta ditur se kush qëndron pas një mediumi i cili vepron
po them edhe njëherë, në aspektin audiovizual me licenca. Të tilla ka mjaft në Kosovë, por nuk ka një rregullore të mirëfillt që na e bën neve shikuesve të qartë se kush qëndron pas cilit medium. Dhe këtu kam fjallën edhe për media lokale, edhe për ato që janë pak më të mëdha, edhe për operator kablor dhe kështu me radhë. Atëherë kjo të letë të kuptosh se pavarësisht obligimeve ligjore, ka një dukuri që mediat, nëse mund të them kushtimisht, shiten dhe blien pa dijen para praget e vetë regulatorit të mediave. Dhe kjo nuk është në harmoni me ligjin. Prandaj kemi dashur që t'i japim fund kësaj dhe të ndërmarrim një politikë të re që ne kupton se nuk mund të kemi një pronar që figuron pranë KPM-s dhe një pronar tjetër që figuron pranë ARBK-s. Dhe kësaj kemi arritur një marrëveshje mirë kuptimi që të kemi një harmoni mes të dy institucioneve dhe kësaj pra të kemi të dimë se kush janë pronarët real të secilit medium të licencuar në Kosovë. Kjo është me rëndësi jo vetëm nga aspekti i sigurisë financiare apo sigurisë në përgjithësi, por për shkak edhe të normës demokratike që shoqëritë demokratike, qytetarët kanë të drejtë të dinë se kush janë pronarët real të një mediumi të caktuar. Investimet në media në Kosovë, Shqipëri dhe Serbi janë jo transparente dhe si rrjedhoj edhe financuesit mund të jenë të dëmshëm. Transparenca limituar u ka dhënë hapësirë investitorëve nga Rusia, Kina, shërbimeve të politikës, bizneseve që është fshehur në mpetkun e lajmeve të shpërndajnë mesazhet e tyre dezinformuese. Ky biznes është i kushtueshëm dhe fitimprurës, por deri më tani nuk është hetuar dhe gjurmuar deri në detaje. Në vitet e fundit kemi gjurmuar biznesin e shitjes së suplementeve mjekësore. Të dhënat na tregojnë që aty janë investuar qindra mijëra euro në promovimin e barrave të cilat shiten ilegalisht apo shiten duke përdorur mashtrime. Statistikat e doganës tregojnë që për shkak të këtij marketingu jo të lehtëshëm, deri më sot shitjet e suplementeve janë rritur jashtë mase. Zakonisht, këto shitje janë zhvilluar duke përdorur lajme të rreme. Po është të vërtetë përfitimet në formatin online janë të mëdha dhe çmimet e tyre janë 2 deri në 3 fish më të shtrejta se sa në barnatore. Pikërisht për këtë, në barnatore duhet të blihen barna sepse janë tepër më të lira, po në anën tjetër janë të sigurta, rekomandohen prej profesionistit shëndetësor dhe ka përgjegjësi profesionale, kurse në formatin online shumica e tyre nuk kanë kontroll, siç e thash edhe më herët. Suplementet janë të ndana, realisht janë kategori tjetër e importit, derisa tek suplementet, nëse prapë marrim krahasimin e njëjtë si tek medikamentet, ne kemi pas 77 milion euro import të gjithë mbarshëm të suplementeve në vitin 2024, derisa në vitin 2025, kjo shifër ka arrit në 86 milion euro, pra import total i shtesave ushqimore. Faktorët që ndikojnë, realisht kemi pas, siç thash edhe pak më herë, ndoshta mund të jetë edhe rritje e çmimeve, normalisht edhe marketingu apo rritja e ofertave të ndryshme kanë ndikuar në këtë rritje. Shikues të nderuar, është shumë e qartë që në tregun e dezinformatave investohen miliona euro. Deri më tani, vetëm në disa raste të vogla është zbuluar rrjedha e paras dhe rastet e tjera vazhdojnë të mbesin mister. Ne do vazhdojmë që në këtë seri të dokumentarëve të flasim për problemin e dezinformimit, ndërsa ju vazhdoni të na ndjekni në kallzo.com.